Disa ish maturant, së bashku me familjarët e tyre, si dhe ish drejtorin me disa mësues të asaj kohe, kanë organizuar një takim në përvjetorin e 38 të maturës të vitit 1985-86 të shkollës së mesme të bashkuar në Malet të Mirditës. Takimi nisi nga qyteti Rrëshenit, ku të pranishmit pasi u mlodhën si dikur në një nga klasat e gjimnazit të Rrëshenit, organizuar një takim ku fol ish drejtori prengleshi, si dhe mjaft ish mësues dhe ish maturant të asaj periude. Ky takim pas 33 vitesh, të gjithë të shpërndarë sa ndek ndej në kërkim të një jetë më të mirë në Shqipëri dhe jashtë saj. Ju të shmo jeni prind. Në këte takim, në biseda, duket sikur doni të jetoni me gëzimet dhe hidhërimet e njëri tjetrit. Uroni për gëzimet dhe inkurajoni për të kaluar vështërsit, dhimit që ju kanë ndodhur. Duam t'ju përcjellim urimet më të mira mësuesve, nënave dhe motrave për këtë ditë të shënuar. Respekt dhe mirënjohje, të thellë për atë çfarë kanë bërë e çfarë do të bëjnë në të ardhmen. Nuk ka kënaqësi më të madhe në jetën time që shoh gjithë të shokë e shokët klasës të time. Ne të gjithë jemi, si kur tha dhe Gjevalini, i kemi kalu 50, dikush është bëhë gjysh nga dhe. Por mu më duket si kur jemi 20 vjeç gjithë. Unë po të më thosh luj volleyball, luj prapë volleyball tani. Po të nare rritën më suspalli jam i pare. Takimi maturantëve pas shumë vitesh që shumë emocionues dhe mbreslënës. Veprimtarit të tilla si pas organizatorit dhe sponsorit të takimit së Ziu, janë kthyer tashmë në traditë emocionale për shumë shkolla të Mirditës.